Ashtu si ditët para ardhse dhe kjo ditë e martë ka shënuar shifrat të larta të infektimit me koronavirus. 147 persona kanë rezultuar pozitiv në 24 orët e fundit në Shqipëri. Janë testuar 830 dyshuar dhe nga ana tjetër, 2 persona kanë humbur jetën. Përsa u përket personave që kanë nevojë për shërbim spitalor, numri është ende në rritje. Gjatë 24 orëve të fundit, në nivel kombëtar janë kryer 830 testime për të dyshuar të prekur COVID-19 dhe janë identifikuar në total 147 raste pozitiv COVID-19, ndërsa të shëruar rezultojnë 53 qytetarë. Me gjithë përpjekjet e stafit mjekësor, në të dy spitalet COVID-1 dhe COVID-2, betejën e kanë humbur ndaj COVID-19 dy qytetarë, një 59 vjeçar nga Tirana dhe një 73 vjeçar nga Elbasani. I shprehem ngushëllimet familjarëve. Gjithashtu në spitalin infektiv dhe Shefqit Ndroqi po trajtojnë 199 pacientë të konfirmuar pozitiv me koronavirus, 19 në terapi intensive, nga të cilët 5 pacientë janë të intubuar. Me rikthimin në shkollave, ky moment tepër i rëndësishëm dhe i veçantë, duhet të vlerësojmë shumë kontrollin e infeksionit. Prandaj Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju rikujton edhe një herë se zbatimi i rregullave duhet bëhet pjesë e përditshmërisë sonë. Që nga fillimi i epidemisë janë mbi 10.000 të prekur nga koronavirusi, ndërsa 3.993 janë persona aktiv me COVID-19.